Tre dit pas zgjedhjeve vendore të 14 majt dhe pas rezultateve, kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta u rikthye në Selim Blu. Së bashku me Petrit Vasilin për rreth një orë, zhvilluan një takim me Sali Berishën, ku temi ishte rezultati votimeve. Edhe Meta qëndroi në po të njëjtën linjë që Berisha e dha një ditë më parë, teksa u shpreh se nuk do të jap dorëheqjen duke paralajmëruar reagim. Nuk do të vjedhin më të qetë, siç bën në 4 vitet me cilat u ndam në 14 maj. Për shkallëzimi i aksionit opozitar në këshillat bashkiake, rikthimi i transparencës për çdo qindark që paguajnë taksa paguesit në çdo bashki të vendit, do të nisi me njëherë. Teksa mediat paralelizuan këtë qëndrime të Lulzim Bashës, kryetari i Partisë Lirisë argumenton të kundërtën. Nuk ekziston asnjë krahasim mes ati që ja fali pushtetin vendor Edi Ramës, totalisht, në tavolin, për 4 vite. Fill pas përballjes së Metës me mediat, Berisha doli në konferencë për shtyp duke thënë se ka provat për manipulimin e zgjedhjeve. Me qëllim, ndikimin ose blerjen e votës gjatë periudhës elektorale, 13.000 qytetarë u futën në skemën e pensioneve pa kontribute shoqërore. Mbi 20.000 qytetarë u shtuan në listën e ndihmës ekonomike në mbarvendin dhe mbi 10.000 të tjerë u paguan si punojës të përkohshëm, pa kontratë. Të gjitha këto në kundërshtim flagrant me kartën e Kopenhagenit, kodin zgjedhor, kodin e Venecijës të zgjedhje të sjelljes së mirë në zgjedhje e të tjerë. Koalicioni Bashk Fitojmë arriti të fitoj vetëm 7 bashki në zgjedhjet vendore, ndërkohë përsa i përket këshillave, në të gjithë vendin kanë 292 antarë.